Të nderuar miq, në radhë të parë dua t'ju falenderoj për pjesëmarrjen, por dhe për punën dhe impenjimin e treguar deri në këtë fazë finale të organizimit në të cilën ndodhet Lëvizja Socialiste për Integrim. Me parimin një antar një vot, të gjithë antarët e LSI-s anë mban vendit zgjodhën drejtuesin e tyre dhe delegatët e kësaj konvente. Dhe për këtë ne kemi zgjedhur një model, modelin e vlerave, modeli i votës individuale të çdo antari. Ky është modeli i zgjedhjeve të vërteta, të lira dhe jo të diktuara. Një model që duhet ta ndjekin të gjitha forcat politike. Ky model është padyshim modeli i partive dhe shoqërive të përparuara demokratike, sepse për njeriu në lirë nuk ka liri më të madhe se sa liria për të zgjedhur. Modeli përqafuar që në krijimin e kësaj force politike dhe që daton që 12 vite më parë, kur në prill të vitit 2005 LSI organizoi për herë të parë në historinë e pluralizmit shqiptar zgjedhjet brenda partisë sipas parimit një antar një vot. Dhe Ilir Meta është i pari kryetar i një partie politike në Shqipëri i zgjedhur sipas këtij parimi. Të gjithë jemi koshient që LSI sot është një parti me një trend të pandalshëm rritje në të gjithë Shqipërinë. Kjo rritje nuk ka ardhur rastësisht, por fal përkushtimit të gjithëve ne ndaj njerëzve pas një lloj dallimi. Një përkushtim që fillon nga Ilir Meta dhe i transmetuar të gjithë antarët e LSI-s. Një rrugë të tillë kaq transformuese e LSI-s natyrshëm ka patur dhe ulëngritjet e saj, sepse jo pak herë na janë bërë padrejtësi të mëdha. Dëshira për ta shkatëruar LSI-n e ka vënë atë për para vështirësive aq të mëdha sa kushdo do të ishte dorëzuar. Por kjo nuk ndodhi sepse LSI arriti të mposhtë arrogancën dhe interesat e vogla dhe të ngushta dhe të fitoj besimin e qytetarve. Qytetari shqetësimet, hallet e tij të përditshme, të shtëpisë, të lagjes, të fshatit, të qytetit, ishin për LSI-n themelet e programit të saj politik. Dhe gjithë kjo është kthyer në besim në rritje nga qytetarët, sepse LSI nuk e ka keq përdorur asnjëherë këtë besim, duke pasur si kryefjalë të veprimit ton politik interesin e Shqipërisë, shërbimin ndaj qytetarëve, integrimin e vendit, bashkëpunimin, konsensusin dhe jeshjerin e konfliktualitetit. Vlera këto identifikuese të një partie që sot nuk është as e rre dhe as e vogël, por që ka krijuar identitetin e saj. LSI-a është një parti me vlera e cila e ka treguar qëndrueshmëri dhe rritje nga zgjedhjet në zgjedhje. Alianca me Partinë Demokratike dje dhe alianca me Partinë Socialiste sot po tregon se jemi një parti e cila di të bëj politik në interesat e fateve të vendit. Dhe kjo frym, pra, bashkëpunimin interes të vendit, është ajo që do ta çojë përpara Shqipërinë drejt integrimit evropian. Aftësia për të bërë një politik pa komplekse, të prirur nga konstruktiviteti, aftësia për të ulur politikën në tavolinën e dialogut për ta nxjerrë nga lufta e verbër politike, aftësia për të promovuar dhe rritur aktor politik të rinj, duke i dhënë të kuptojë gjithkujt se fatet e vendit janë më të rëndësishme se fatet e kujdo nga ne, janë karakteristikat që e kanë udhëhequr LSI në këtë rrugëtim që nga krijimi i saj dhe deri më sot. Prandaj qytetarët shqiptar gjithmonë më shumë shohin te LSI dhe Ilir Meta shpresën dhe garancinë për një stabilitet të qëndrueshëm politik, shpresën dhe garancinë për të ardhmen e tyre europiane. LSI-a ka qenë dhe mbetet një parti e majt me një profil të fortë europian që integrimin dhe hapjen e vendit drejt bashkimit europian, por dhe bashkëpunimin me partnerët ndërkombëtar i kanë konsideruar të një rëndësie etike. Suksesit e partisë i takojnë në radhë të parë drejtuesit të saj, Zotit Ilir Meta, i cili me mençuri, me gjakftotësi, por dhe me qetësi e me dashuri, ka mundur ta drejtoj atë realisht duke njohur vetëm rritje në elektorat dhe në numrin e deputetëve në parlament. Unë personalisht, por jam i bindur dhe të gjithë ju, i konsiderojmë suksese të gjitha këto arritje të LSI-së. Por objektiva dhe synime janë akoma më të mëdha. Përpara kemi zgjedhjet e përgjithshme dhe fitoria këtyre zgjedhjeve është dhe sfida më e madhe që kemi sot dhe që kthehet në një përgjegjësi dhe një motiv më shumë për të gjithë ne për të punuar më fort dhe më të bashkuar.
Kjo do të jetë sfida e parë e madhe dhe unë mendoj se ka vetëm një rrugë. Një rrugë për ta përballuar këtë sfidë është rruga të cilën ne kemi nisur dhe është një rrugë të cilën dim ta bëjmë mirë. Kjo është rruga e punës, e bashkëpunimit, e solidaritetit, e besimit ndaj njëri tjetrit, e përkujdesjes ndaj qytetarit. Dhe në fund të kësaj rruge jam i bindur që LSI do të dalë forcë parë politike në gjithë Shqipërinë. Ju faleminderit dhe suksese konventës.